Kush do që ka luftu? Kush do që ka rezistu? Kush do që ka mojt burg? Kush do që ka qenë viktim? Ka qenë për këtë vendbe? Ska qenë për një vend huj? Normal është me luftu për vendin ton? Është gjeje më normale. Pra ndaj edhe zbën mjatë të pru fort me mbulje se për vendin ton ka qenë. Se po del dëqyushin se ke doshtë fort vendin ton e po dënë tash një farloj shpërblimi me qenë se pas ke luftu për vendin ton. Është gabim kjo qasje. Jo po dhe fmit është gabim i mësumi këtë qasje. Edhe brezat e ri është gabim i mësumi këtë qasje. Angazhimin për këmbë edhe për këtë vend e kemi borgj, e kemi obligim. E pikrisht qasje e gabueshme që e keni pasur ju, ka sjellë në situatën ku luftëtori duhet të shpërblehet me naj shpinë marigon, me naj biznes, me naj terminal doganor, me naj kompani, me do hektar tok kujqësore që i shëndronë motela në autostradë. E kjo është gabim, pra ndaj jemi në këtë piku jemi. Më falni, po kjo është logjik mercenari. Mercenari shkon luftë dhe paguhet, po këtu pibjen që do të më morë vetë, se s'ka kush pagu. Luftari vërtet është ai i cili s'merr kurrë mas luftë. Edhe që sjen shumica dërmuese, 99%. As 1% luftarëve s'i kenin pushtet. Po që ta që më pak se 1% jenë pushtet, janë 100% televizor. E ata tjerë si në kurë televizorë.